Të nderuar teleshikues, përshëndetje dhe mirëseardhje në edicionin informativ të lajmeve këtu në 360 gradë. Gjykata e krimeve të rënda ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për plot 30 ditë për 2 të plagosurit pas përplasjes me armë të ndodhur mbrëmjen e datës 4 tetor në zonën e ish-bllokut. Ervis Martinaj dhe Elion Hato do të jenë në arrest jo në qelitë e burgut, por në dhomat e spitalit, ndërsa Ervis Martinaj ndodhet në gjendje të qëndrueshme shëndetësore. Elion Hato ndodhet në reanimacion në gjendje të rëndë. Gjatë ditës së djeshme, prokuroria mori në pyetje në spital biznesmenin e basteve Ervin Martinaj për të dhënë shpjegime për ngjarjen. Burime nga prokuroria bëj me dije se organi akuzës do të kërkojë masën e sigurisë arrest me burg për të 2 të plagosurit. Zhvillohet në spital seanca për caktimin e masës së sigurisë ndaj Ervin Martinajt dhe Elion Hatos, për të cilët mbetën të plagosur nga përplasja me armëzjarri mbrëmjen e së ditës së njëjtë në zonën e ish-bllokut. Avokati Martinajt është shprehur se klienti i tij nuk ka asnjë lidhje me sherrin dhe përdosjen e prokurorisë, nga që nuk ka asnjë provë që implikon këtë ngjarje. Avokati i biznesmenit të plagosur si pasojë e përplasjes me armë në zonën e ish-bllokut pak ditë më parë ka thënë se klienti i tij, Ervis Martinaj, nuk është përfshirë në konflikt dhe kërkesa e prokurorisë për arrest me burg është e papërshtatshme. Avokati Mirash Martini tha se Ervis Martinaj ka pasur marrëdhënie korrekte me Ervin Matën, i dashuri Elvana Gjatës, dhe se janë takuar në lokal. Në asnjë nga dhënat që ka në dosjen e prokurorisë. Nuk ka të dhëna për të treguar që Ervis Martini kishte konflikt me dikë, ishte i përfshirë në një konflikt. Ai ka qenë në shoqërinë e 2 miqve të tij, të Redi Popesku dhe të Ervin Matës, me cilët ka marrëdhënie ka patur dhe vazhdon të ketë marrëdhënie normale, miqësore dhe shumë të mira. Po çfarë lidhje kishte me personin e vrarë dhe personin tjetër që është i plagosur Ervis? Me personin e vrarë ka një njohje të largët, është miku i djalit dajës së tij, por nuk kanë lidhje të afërta dhe kishte kohë pa e takuar, edhe në këtë rast nuk ka shkuar në lokal me të. Ndërsa personin tjetër të plagosur ka qenë me të, i cili nuk ka qenë armatosur, por është ndodhur rastësisht në këtë pjesë. Ka hyrë dhe është plagosur në momentin kur ka filluar konflikti, mbasi personi ka qelluar me armë, është afruar edhe ai në përpjekjet për të shuar sherrin. Sherri ka qenë midis 2 personave, të Fabian Gaxhis, i cili ka ardhur me një person tjetër disa minuta pasi kur kishte hyrë në lokal pra Martinaj dhe personat e tjerë, i cili është konfliktuar në mënyrë verbale dhe pastaj me armë me një person tjetër që nuk njihej nga Ervis Martini, i cili më vonë konkludoi që ishte ky komando që ka gjuajtur me. Pra është një sherr që nuk është iniciuar, nuk ka lidhje me visin, nuk është i përfshirë, s'ka bashkëpunuar në këtë sherr, pra sherr me 2 personave të cilat nuk ka asnjë lidhje në këtë. Nuk ka djeni për shkakun e konfliktit midis Gaxhait dhe personin që ka qelluar me armë. Por di këtë saktësi që Ervis Martinaj ka marrëdhënie mjaft mirë me Ervin Matën, ka patur marrëdhënie korrekte atë ditë, janë takuar misisht në lokal. Është shumë interesuar që ai të vijë të jap shpjegime edhe ta sqarojë këtë situatë, e cila nuk më rezulton që tjetë vërtet që të ketë patur një konflikt lidhur midis Matës dhe Ervis Martinit për asnjë shkak. Gjatë ditës së djeshme, prokuroria mori në pyetje në spital biznesmenin e basteve Ervis Martinajn për të hedhur më shumë dritë mbi ngjarjen. Burimet nga prokuroria bëjnë me dije se akuza do të kërkojë arrest me burg për Martinajn dhe për mikun e tij që ndodhet në spital në gjendje kritike, Elion Haten. Avokati i njërit prej të plagosurve nga ngjarja e zonës së ish-bllokut ditën e njëjtë bëri dhe ka thënë prova për vendosjen e masës së sigurisë arrest me burg ndaj klientit të tij. Avokati i të plagosurit Elion Hato ka thënë se nuk provohet akuza ngritur nga prokuroria për masën arrest me burg. Prokuroria ka kërkuar masën e sigurisë arrest me burg për 2 të plagosurit, të cilën u përfshi në një përplasje me armë në zonën e ish-bllokut në Tiranë mbrëmjen e së njëjtës, ku mbeti i vrarë i riu Fabian Gaxha. Por avokati i njërit prej të plagosurve duket se nuk ka rënë dakord me këtë masë, pasi sipas tij nuk ka prova të mjaftueshme për vendosjen e masës arrest me burg. Atëherë ishim në një seancë gjyqësore këtu te Spitali Ushtarak në Tiranë, ku prokuroria ka kërkuar arrestimin flagrant, njëkohësisht edhe caktimin e masës së sigurimit të arrestit burg ndaj klientit tim Hado, zotit Hado. Unë kërkova në seancën gjyqësore që gjykata të vlerësoj si të palitshëm arrestimin flagrant
ndaj klientit tim, pasi nuk janë kushtet dhe rrethanat për të saktuar këtë masë sigurimi, njëkohësisht nuk ekziston asnjë dyshim i arsyeshëm dhe i mbështetur në prova për të saktuar këtë lloj mase sigurimi, pasi ai akuzohet për një vepër penale goxha të rëndë, që është 279 dhe-ja, në bashkëpunim dhe e mbetur në tentativë dhe armbajtjes pa leje 278 paragrafi i parë i kodit penal. Vrasje në tentativë dhe armbajtje pa leje? Po. Asnjëra nga këto pretendimet të prokurorisë për ne si mbrojtje nuk janë të bazuar në prova dhe në ligj, ndaj kërkova gjykatës që të vlerësohet arrestimi i paligjshëm dhe së dyti të mos saktohet as i mas sigurimi, pasi ai është një viktim e atij qasësi të ngelur. Nuk ka asnjë lidhje. Ai është në gjendje spitalore të rëndë për jetën. Kërkova gjithashtu mjekëve që të shtohet shumë kujdesi ndaj këtij personi, ndaj klientit tim, për të riardhur, për të ardhur në jetë, sepse është në gjendje goxha të vështirë. Çfarë vendosi gjyktari? Tani, vendimi do të jepet një çik më vonë, sepse do të bëhet edhe masa sigurimit të klientit tjetër që është te Spitali Amerikan, dhe vendimi do të jepet rreth orës 13:30 deri në 14 te gjykata e shkallës parë Tiranë, pra rreth gjyqësor Tiranë. Çfarë gjendje është klienti juaj këtu? Gjendja është e rëndë. Është në reanimacion, po trajtohet me të gjitha mundësitë që ka mjekësia për ta trajtuar. Pra ne pam vetë, komunikuam vetë me mjekun. A është në gjendje të flasë? Nuk është në gjendje të flasë, sepse është në Çfarë provash gjendje gjatë që kërkoi arestimin e burrit? Tani, provat që paraqiti prokuroria për mua nuk janë të mbështetura në ligj, sepse vetëm është një indicje që hajtë ta vendosim edhe një provë. Aty s'ka as shej gishtash, nuk ka as gjurmë të qitjes në Pamje filmike janë paraqitur. Pamje filmike nuk janë paraqitur, pasi aty nuk ka pasur kamera me sa duket. Dhe mua nuk më duk asnjë provë bindëse që të provohet akuza e ngritur nga prokuroria. Prandaj kërkuam me të drejtë që të mos vlerësohet i ligjshëm arrestimi flagrant, njëkohësisht edhe të mos saktohet mbas sigurimi, pasi ai është i pafajshëm në këtë situatë. Faleminderit. Emri ju avokat? Zenici Nami. Opozita i ka dërguar një kërkesë kryetarit të Kuvendit Gramoz Ruçi, ku i kërkon largimin e Taulan Ballës nga delegacioni parlamentar i stabilizim asociimit. Opozita i ka kërkuar largimin e tij për shkak se shoqërohet me trafikantë droge dhe mbron përdhunuesit me pushtet. Opozita i ka dërguar një kërkesë kryetarit të Kuvendit Gramoz Ruçi, ku i kërkon largimin e Taulan Ballës nga delegacioni parlamentar i stabilizimit asociimit. Opozita kërkon largimin e Taulan Ballës nga delegacioni parlamentar i stabilizim asociimit sepse shoqërohet me trafikantë droge dhe mbron përdhunues në pushtet. Në letrën dërguar Ruçit, antarët e opozitës në delegacionin Genc Pollo, Albana Vokshi, Klajta Gjosha, Jorida Tabaku dhe Oert Bylykbashi kërkuan zëvendësimin e Ballës me një titër socialist pa lidhje kriminale. Antarët e opozitës argumentojnë se Shqipëria nuk mund të përfaqësohet në bisedime me Brukselin në mbledhjen e 15 tetorit me një politikan që ka pranuar publikisht se ka mik familjar një të dënuar të rrezikshëm për trafik ndërkombëtar. Ata gjithashtu kanë vënë në dukje se Taulan Balla nuk mund të përfaqësojë Kuvendin në marrëdhënie në Parlamentin Evropian për shkak se mbi të rëndojnë akuza se ka marrë pjesë në kërcënime me pistolet në kokë të një oficeri policie që ai të mbyllte çështjen e përdhunimit të djalit të një deputeti tjetër socialist. Në kërkesën drejtuar kryetarit të Kuvendit, antarët e opozitës vënë në dukje se prania e Taulan Ballës në delegacionin e stabilizim asociimit nuk është në përputhje me kërkesat kryesore për hapjen e negociatave vitin e ardhshëm, rivendosjen e besimit publik tek institucionet e shtetit dhe luftën pa kompromis ndaj kriminalitetit e korrupsionit, sidomos në postet publike. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan Balla ka reaguar pas kërkesës së opozitës për ta përjashtuar atë nga delegacioni parlamentar i stabilizim asociimit. Balla shkruan se çdo ditë kalon dhe kuptohet më mirë se Lulzim Basha dështoi dhe jo vetëm në zgjedhjet e drejtimit politik të opozitës, por dhe në prodhimin filmik të studios Partia Demokratike dhe Konati SHPK.
Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan të Balla ka reaguar pas kërkesës së opozitës drejtuar Gramoz Ruxhit për përjashtimin e tij nga delegacioni parlamentar i stabilizim asociimit me pretendimin se shoqërohet me trafikant droge dhe mbron përdhënuesit me pushtet. Me anë të një postimi në rrjetin social të Facebookut, Balla shkruan se çdo ditë që kalon kuptohet edhe më mirë se si Luli dështoi jo vetëm me zgjedhjet e me drejtimin politik të opozitës, por edhe me prodhimet filmike të studios PD Kunati SHPK. Babalia dhe Saliani janë tani më subjekte të punës së prokurorisë, njëri me fleta arresti të prerë, tjetri me faqen e nxjerrë nga përfshirja në film. Ndërkohë, edhe filmi tjetër me nënkomisarin që u kërcënua me pranintime me armë në komisariat është drejtë shtimit të plot sepse jetojmë në kohën digjitale dhe ka qeliza telefonike e kamera që i nxjerrin pllov dylbit e palokos. Po ndërkohë, kjo balë seriale është ende e vlefshme për eksport, se miqtë e huaj s'kan kohë të merren me detajet të këtyre manipulimeve të ndyra. Kështu, edhe në Parlamentin Evropian bazuar tërësisht mbi shpifje, sapo u çua një kamion me balë për të më mbuluar mua në sytë e partnerëve tan. Hallin tim se kam fare se kam vite që përplasen pa kompromis me këtë dhumë dhe pres edhe më keq se kaq, pa e meriton Shqipëria këtë baltosje të vazhdueshme, u ali shqiptarëve ta gjykojnë. Unë vetë kam derin të bashkëdrejtoj Komitetin Parlamentar të Stabilizimit Asocim BE Shqipëri prej 5 vitesh, në fillim me Eduard Kukan dhe tani me Monika Makovej, dhe jam antar i vetëm i tij pa ndërprerje prej krijimit të 10 vite më parë. Jam i sigurt që pas pak ditësh do të kërkojnë dhe largimin si kryetari i Komitetit Parlamentar Gjermani Shqipëri. Habitem që nuk e përmendën që sot, nëse opozita do ta përdorë këtë kërkesë si argument për të bojkotuar dhe takimin në Bruksel, atëherë thjesht gjeni argument tjetër. Ka shkruar Balla në rrjetin social Facebook. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka publikuar një video mesazh që përmbledh se si videon dhe grabitën parat me pasuritë publike nga kryetari i Partisë Socialiste dhe njëherëzi kreu i shtetit Edi Rama dhe oligarkët e tij. Nga abuzimi me tendera dhe deri në premtimin me ligjin antimafia, askush nuk do ta gëzojë pasurinë e vënë me akte korruptive. Me anë të një video të postuar në rrjetin social të Facebookut, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka treguar se qeveria Rama ka abuzuar me tenderat. PD-ja ka llogaritur se prej ardhjes në pushtet, qeveria e Edi Ramës ka tenderuar 2.7 miliard euro. Basha thotë se verifikimi i tenderave është pjesë e paketës së propozuar nga opozita për çlirimin e ekonomisë nga korrupsioni dhe oligarkia. Në videon e publikuar nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, abuzimi me tenderat ndahet në 3 zëra kryesor: 90 milion euro ose 1 në 3 tendera zhvillohet pagar, 753 milion euro kanë shkuar për fasada dhe luks, 252 milion euro për klientët, miq dhe familjen e Edi Ramës. Basha rëndit 5 prej formave më të përdorura të abuzimit me tenderat gjatë qeverisjes së Edi Ramës në këto 5 vjet: licencimi i kompanisë fituese pak ditë para tenderit, kriteret përjashtuese për të favorizuar një kompani të caktuar, kualifikimet e padrejta të kompanive, regjistrim offshore i kompanive fituese, propozime të pakërkuara kundër interesit publik. Lideri i opozitës theksoi mesazhin kryesor të paketës kundër korrupsion dhe oligarkisë së ligjit të ri antimafia, që do të bëjë të mundur që askush nuk do ta gëzojë pasurinë e vënë me korrupsion. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi nga qyteti i Kuçovës, gjatë një takimi me strukturat e Lëvizjes Socialiste për Integrim hodhi akuza në drejtim të qeverisë Edi Rama. Kryemadhi tha se sot vendi ndodhet në një situatë shumë të vështirë ekonomike dhe politike. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi zhvilloi një takim me strukturat e Lëvizjes Socialiste për Integrim në qytetin e Kuçovës. Gjatë fjalës së saj me antarët dhe simpatizantët e LSI-s, Kryemadhi u ndal në gjendjen e vështirë në të cilët po përballet sot qytetarët shqiptar. Që situata është me të vërtetë shumë e rëndë. Është situata e rëndë ekonomike, është situata e rëndë politike, është dhe situata e rëndë e sigurisë. Kjo vjen si rezultat i kapjes së shtetit nga krimi, ose thënë ndryshe, si rezultat i licencimit të grupeve kriminale nga kryeministri. Sot ne kemi një problem shumë të madh me ekonominë shqiptare. Kemi një ekonomi të monopolizuar në treduar, dhe kjo vjen si rezultat i lidhjes apo dhe i komunikimit të një kryeministri me një grup të caktuar. Ne nuk kemi nevojë për një politikë e cila funksionon dhe punon dhe u shërben bandave për të shkelur ligjin dhe për të mbrojtur ata, dhe një politikë që përdoret si kamzhik ndaj qytetarëve të cilët nuk kanë asnjë lloj përkraje. Mbajmë vendin e parë në Francë para sirianëve për azil kërkues. Ne nuk është se kemi ndonjë luftë këtu siç ndodhi lufta në Siri, por në fakt
luftë më të egër dhe më të poshtër se sa shpërngulja e shqiptarëve për shkak të frikës dhe të pasigurisë dhe të pamundësisë nuk ka. Sot shqiptarët nuk kanë shpresë. Duke folur për pozicionimin e opozitës, Kryemadhi tha se tashmë opozita nuk mund të jetë alibia dhe fasada e kryeministrit Rama në parlament, por se rruga e saj e vetme është përballja sy më sy me atë çka ajo e quajti regjim kriminal. Tashmë ne si opozit që të bëhemi alibi e Edi Ramës në parlament nuk ka më asnjë vlerë. Që të jemi thjesht një mburoj që të themi që ka demokraci, se ja opozita është në parlament, bën sikur flet, ne bëjmë sikur i dëgjojmë dhe ngrejmë forcën e kartonit dhe votojmë. Rruga e opozitës tashmë është vetëm një, përballja sy për sy me këtë regjim kriminal. Agronduka, kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste, do t'i kërkojë kryetarit të opozitës Lulzim Basha, si kryetari i koalicionit opozitar, që t'i besoj për zgjedhjen e kandidatit një prej 61 bashkive të vendit për zgjedhjet e ardhshme vendore. Riorganizimi i partisë, zgjedhjet e ardhshme vendore, nisja e punës e të gjithë strukturave. Këto kanë qenë pikat që u diskutuan në mbledhjen e Partisë Agrare Ambientaliste në Vlorë. Kriju i Partisë Agrare Ambientaliste Duka ka folur rreth koalicionit me Partinë Demokratike, koalicion i cili sipas kreut të saj do të vijojë edhe në zgjedhjet vendore të vitit 2019, por edhe në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Duke i cilësuar zgjedhjet e vitit 2017 të kushtëzuara për Partinë Agrare, Duka ka theksuar se kjo forcë politike veç fakti që do të kërkojë sa më shumë këshilltar në këshillat bashkiake do të synojë dhe përfaqësimin me një nga anëtarët e saj në një nga bashkitë e vendit, por kjo do të arrihet me konsensus dhe koalicion me Partinë Demokratike. Ne do vazhdojmë të jemi në aleancë me Partinë Demokratike në zgjedhjet vendore. E thash që ne synojmë të kemi 1 deri 2 anëtarë të këshillit bashkiak. Do negociojmë me Partinë Demokratike që në ndonjë bashki ku ne kemi struktura të mira edhe ku ka, si thosh, një zonë rurale me zhvillim të përqendruar rural, të mund të kemi kandidatin tonë të përbashkët të opozitës bashkë me Partinë Demokratike. Besoj se do ishte zgjedhje e dur nga Partia Demokratike, që jo vetëm ne, por për të, si thuash, për të bërë një koalicion opozitar sa më të qëndrueshëm dhe sa më rezultativ, që të gjitha partive të cilat tentojnë të kenë kandidat për bashki, natyrisht jo të nivelit të parë, të mund të kenë, sepse kam përshtypjen që kjo i bashkon akoma më tepër dhe do të jetë më rezultative për zgjedhjet vendore. Kreu i Partisë Agrare Agronduka ka theksuar se kjo mazhorancë nuk ka zgjidhur asgjë rreth asaj çfarë Partia Agrare aspiron, ndërsa tashmë puna nis nga Vlora për të vijuar edhe në rrethet të tjera të vendit. Ditën e sotme në kryeqytet do të zhvillohet maratona e Tiranës për të tretin vit radhasi, ku do të marrin pjesë rreth 5.000 garues nga më shumë se 40 vende të botës. Në fjalën e tij përshëndetse kryetari i Bashkisë së Tiranës, Serjo Veliaj, ka falendëruar të gjithë pjesëmarrësit për bashkëpunimin dhe ka uruar suksese në garën e sotme. Ditën e sotme në kryeqytet do të zhvillohet për të tretin vit radhasi maratona e Tiranës, ku do të marrin pjesë 5.000 garues nga më shumë se 40 vende të botës. Gjatë fjalës së tij Veliaj ka dhënë fund dyshimeve nëse do të merrte pjesë në garë, duke u shprehur se kësaj here do të bënte pas për të shkuar në martinitet, pasi vetëm ditën e dieshme është bërë baba i një djali. Unë jam për një maraton, por nga që dia u bëra me djalë, kur ju të vraponi të gjithë drejt, unë do vrapoj për maternitet. Kryebashkiaku Erjon Veliaj, i pyetur nga moderatori i eventit mbi emrin e djalit, Veliaj është shprehur se për të zbuluar emrin e djalit do t'i duhej dhe miratimi i nënës së tij, por e sigurt ishte që ishte një emër shqiptar dhe pak tiranës. Po e sigurt që do jetë një emër shqiptar edhe pak tiranës. Kështu që do ju kërkoj ndjesë dhe do ju bëj një pas këtë vit, po herën tjetër do kthehem 2 fish në garë. Ebel Kibet Rob dhe Luiza Gega janë fituesit e garës së 21 km të edicionit të tretë të maratonës së Tiranës. Rob nga Kenia përfundoi garën me 1:05 sekonda, ndërsa rekordmenja jon Luiza Gega arriti finishin për 1 minutë e 14 sekonda. Duhet thënë se gara për meshkuj u dominua nga sportistët kenyan, të cilët plotësuan dhe 2 vendet e tjera të podiumit.
Janë shpadur fituesit për garën e 21 kilometra në edicionin e 3 të maratonës së Tiranës, në të cilën morën pjesë rreth 2500 garues nga 40 vende të botës. Mosohet se fitues nga meshkujt është Abel Kibet Rob nga Kenja, ndërsa nga femrat është shqiptarja Luiza Gega, ndërkohë që Nelson Kipgogei Kerutic nga Kenja dhe Ruth Nundu Mbatha po nga Kenja ishin fitues të garës prej 10 kilometrash. Kerutic arriti të fitoj garën e 10 kilometrave për meshkuj duke përshkruar gjithë itinerarin për 32 minuta e 31 sekonda. Mbatha fitoj garën për femra duke përshkruar 10 kilometra për 36 minuta e 26 sekonda. Fitues i garës për personat me aftësi të kufizuara u shpall Bledar Suça. 28 vajza ku më e vogla është 6 muajsh kanë bërë një vizitë në qytetin e të cilit i kanë marrë dhe emrin Vlora. Janë pikërisht 28 vajza si një simbolik për datën 28 nëntor në festën e pavarësisë së vendit pikërisht në qytetin e pavarësisë. Qyteti i Vlorës për herë të parë ka pritur plot 28 vajza që mbajnë emrin e këtij qyteti historik Vlora. Sheshi i Flamurit, fshati Kanin, por edhe ambientet të tjera të qytetit kanë qenë pjesë e vizitës së 28 vajzave që mbajnë emrin Vlora. Më e vogla vetëm 6 muajsh e mban pikërisht këtë emër. Rrugtimi i tyre nisi nga bashkia e qytetit bregdetar për të vijuar me vizita në sheshin historik të Flamurit dhe fshatit Kanin. Vajzat kanë shijuar peizazhin e mrekullueshëm që ofron qyteti, i të cilit ato i kanë marrë dhe emrin. Vizita e vajzave në këtë qytet përkon pikërisht me aktivitetet për festën e pavarësisë. Vajzat kanë vizituar dhe varrin e Ismail Qemalit, ku dhe kanë vendosur kurora me lule. Jo pa qëllim janë zgjedhur pikërisht 28 vajza me emrin Vlora, si një simbolik edhe për 28 nëntor, festën e pavarësisë së vendit pikërisht në qytetin e pavarësisë. Unë falenderoj me zemër njerë që kaq zonja të nderuara nga Kosova me emrin Vlora janë në zyrën time. Në atë parë falenderoj ambasadorin, sepse bashkë me ambasadorin në vizitën që unë pata në Prishtinë, filluam që të mendojmë idenë e kësaj vizite që sot po realizojmë së bashku, dhe për mua vërtet ka qenë shumë impresionuese. Sot, jo pa qëllim, bashkë me ambasadorin vendosim që këtu në krahun tim të djathtë jetë një Vlora e madhe, e cila është vajza e një babai Ismail dhe një mamaja shqipe. Lindur me 28 dhe lindur me 28 nëntor, domethënë një koincidencë, një personazh i rëndësishëm për jetën politike dhe administrative të Kosovës, dhe që unë e falenderoj me zemër që ka gjetur kohën që të jetë pjesë e takimit të gjithë Vlorave së bashku, dhe sigurisht me shumë delikatesë kemi zgjedhur një gocë të vogël, që është një vlona e re, e cila sapo ka lindur, është vetëm 6 muajshe dhe ka ardhur bashkë me mamin e vet këtu në Vlorën e Ismail Qemalit. Unë ju jam pafund mirënjohës për prezencën tuaj sot në këtë aktivitet, për ditët që do kaloni në Vlorë, dhe jam i bindur që nga ky moment dhe në vazhdimsi, Vlora do ketë, përveç emrit të madh që ju mbani me vete, do ketë dhe 30 ambasadore të turizmit për Vlorën. Dhe unë jam i bindur që aty ku ju do ktheheni në familjet tuaja, me miqtë tuaj, me kolegët tuaj, kudo ku do shkoni, kudo ku do keni mundësi të flisni, do t'regoni çfarë pat, çfarë dëgjuat dhe impresionet tuaja për këtë qytet të mrekullueshëm, për qytetin e Flamurit. Ambasador, të falenderoj me zemër që bëre të mundur vizitën bashkë me Ankën dhe me të gjithë njerëzit që punuan për të arritur që të kemi këtë prezencë kaq të madhe të zonjave me emrin Vlora në zyrën e kryetarit të Bashkisë Vlorës. Faleminderit dhe ju uroj që të kaloni ditët më të bukura që do t'ju ngelen në kujtesë, sepse një event i tillë sigurisht nuk është në ato që ndodhin për ditë. Të shoqëruar edhe nga ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Qemal Mingjozi, vajzat vinë për herë të parë në Vlorë, jo vetëm vizitë, por për të njohur dhe më nga afër me vendin historik të qytetit apo shijuar peizazhet e mrekullueshme që ofron Vlora, por edhe kërcime me muzikë shqiptare dhe shumë foto. 28 Vlorat e Kosovës në qytetin e pavarësisë për të parë nga afër emrin e qytetit që 28 vajzat kosovare mbajnë. Do të vjojmë njërë të lajmet dhe informacionet më të fundit nga rajoni. Zhvillohet sot zgjedhjet për antarët e presidencës së Bosnjë dhe Hercegovinës. Në Bosnjë dhe Hercegovinë sot mbahen zgjedhjet e teta të përgjithshme pas marrëveshjes së paqes së Daytonit, në të cilat në total janë 518 zyrtar, të cilët zgjidhen për një mandat prej 4 vitesh.
Zhvillohen sot zgjedhjet për antarësimin e presidencës së Bosnjë dhe Hercegovinës, dy prej të cilave ai bosnjak dhe kroat, zgjedhjet për federatën e BiH dhe ai serb në entitetin e RS. Në listën për antarësimin bosnjak të kryesisë janë 6 kandidatë, për antarin kroat të presidencës dhe janë 5 dhe antar të kryesisë nga populli serb janë 4 kandidatë. Zgjidhen dhe 42 deputet në dhomën e përfaqësuesve të asamblesë parlamentare, 28 nga 5 zonat e federatës dhe 14 prej tyre janë 3 zonat e Republikës Serbe. Qendrat e votimit u hapën nga ora 7 dhe votimi zgjati deri në orën 19. Komisioni qendror i zgjedhjeve do të shpallë rezultatet preliminare, jo zyrtare dhe jo të plotë të zgjedhjeve për të gjitha nivelet e qeverisjes për të cilat mbahen zgjedhjet në mesnatë. Në afërsi të kishës së Shën Pjetrit në Novi Pazar, arkeologët kanë gjetur disa varreza të mesjetës, në të cilat në bazë të analizave të para janë varrosur të krishterë dhe mysliman. Hulumtimet e deritanishme arkeologjike tregojnë se është një gjetje shumë e rëndësishme kulturore dhe një shembull i parë i këtij lloji në të gjithë Ballkanin. Në afërsi të kishës së Shën Pjetrit në Novi Pazar, arkeologët kanë gjetur varreza të mesjetës në të cilat në bazë të analizave të para janë varrosur të krishterë dhe mysliman. Sipas arkeologëve nga Muzeu Ras dhe Novi Pazar nga Instituti Arkeologjik në Beograd, të cilët po udhëheqin për kimet arkeologjike në vend, për herë të parë në këtë zonë është një periudhë e identifikuar në një mënyrë specifike për shënimin e vendeve të varreve, duke vendosur një gur në pllak të bukur guri dhe në vendin e kokës dhe të këmbës së vdekurit, duke shënuar varrezën. Arkeologët e angazhuar për këtë ulumtim të mbështetur nga Ministria e Kulturës dhe Informacionit të Republikës së Shqipërisë përmes projektit, besojnë se ose studiuesit nuk kanë regjistruar ende një mënyrë të tillë për shënuar varre ose rezultatet e tyre nuk janë publikuar dhe publikisht janë të njohura. Ato mbështeten në vlerësimet e tyre dhe në bazë të gjetjeve arkeologjike të gjetura në varret dhe rreth tyre, ky nekropol mund të vendoset në periudhën e shekullit të 14 deri në shekullin e 18. Valdan Vodosavić, arkeolog i Muzeut Ras në Novi Pazar, thotë se bazuar në orientimin e varreve në lokalitetin thellë mbi shtëpi, mund të konstatohet dhe një tjetër interpretim që përveç se krishterëve, në varrezat e njëjta është vendosur dhe popullsia islame. Sipas arkeologëve është një arritje e madhe kulturore, ne gjetëm disa varre dhe orientimi të cilave është e kundërta nga të tjerat. Këto skelete janë të orientuara në drejtim juglindje veri perëndim dhe kjo na solli në konkluzionin të mendojmë se në këtë varrezë janë varrosur dhe banor që kanë pranuar islamin. Kjo me siguri me analizë të ADN-s se mund të vërtetohet që ka ekzistuar në një popullat në një moment ku ka pranuar islamin dhe kanë vazhduar të varrosen aty ku janë varrosur para arsit e tyre, ka Vodosavić. Duke theksuar në bazimet në hulumtimet e deritanishme arkeologjike, nuk dihet se diçka e tillë shfaqet në varreza të tjera. Më shumë se 120 varre u zbuluan në nekropol dhe nuk kishte një numër të madh gjetjesh arkeologjike. Deri më tani janë gjetur monedha, hallka metalike, unaza, enë qeramike, rroba, varreza të frekuentuara, varreza të thjeshta horizontale të zbukuruara, janë gjetur 2 pllaka vertikale, njëra me kryq dhe tjetra me një performancë njerëzore. Pasi të dërgohen skeletet në Institutin Arkeologjik të Beograd, do të dalin përfundimet me të dhënat antropologjike mbi ato që se si njerëzit kanë jetuar në këto visa. Do të dëgjojmë një herë deklamet e informacionet më të fundit nga bota. Të paktën 10 persona kanë humbur jetën nga një tërmet që goditi veriun e Haitit. Tërmeti i magnitudës 5.9 ball ishte nga një më të fuqishmit që goditi vendin e Karaibeve nga lëkundja e madhe e vitit 2018 që vrau më shumë se 200.000 persona. Disa ndërtesa raportojnë që t'janë shkartuar, ndërkohë presidenti Jovenel Moïse u ka bërë thirrje të njerëzve që të qëndrojnë dhe të qetë. Zëdhënësi i qeverisë Ed Jackson ka thënë dhe ka ngritur një task force për reagimin ndaj fatkeqësive. Ndërkohë, studimi gjeologjik i Shteteve të Bashkuara të Amerikës tha se epiqendra e tërmetit që goditi Haitin ishte rreth 12 milje në veri perëndim të qytetit. Një parti miqësore me shtetin rus ka fituar shumicën e votave në zgjedhjen parlamentare në Letoni. Partia Harmonia, që ka mbështetjen e shumicës së minoritetit rusisht folës në këtë shtet të Baltikut, ka fituar rreth 19.9% të votave në zgjedhjet e 6 shtetorit, ku thuhet në rezultatet përfundimtare. Në Letoni zgjedhjet i fiton një parti afërt me Rusinë. Autoritetet zgjedhore kanë thënë sot se 2 partitë populiste që mund të jenë partner me partinë Harmoni, partia KPV-LV dhe partia Re Konservatore kanë fituar 14.1%, respektivisht 13.6% të votave. Partia Zhvillim është pro Bashkimit Evropian dhe NATO-s dhe kanë dalë të katërta në zgjedhje duke fituar kështu 12% të votave dhe duke lënë më pas 3 parti që janë momentalisht në koalicionin qeverisës së kryeministrit Maris Kurkis. Harmonia ka qenë dhe do të jetë partia më e rëndësishme
brendshme Letonisë, tha pas shpalljes së rezultateve të zgjedhjeve Dombrovskis, kandidati për kryeministër i këtij subjekti. Dalja në zgjedhje ishte 54.6%, ka njoftuar Komisioni i Zgjedhjeve, ndërsa në të kaluarën partitë e tjera kanë refuzuar të hyjnë në koalicionin qeverisës me Partinë Harmonia. Por shumë vëzhgues thonë se presin dy partitë populiste që tani tentojnë të formojnë koalicionin me këtë parti që është i afërt me Kremlinin. Letonia është anëtare e Bashkimit Evropian dhe e NATO-s, që ndan plot 270 kilometra kufi me Rusin. Në këtë shtet jetë rus etnik që përbëjnë rreth 25% të popullsisë. Partitë në Letoni janë munduar që të mbajnë politikat pro-rusisë larg pushtetit, teksa shteti kërkon që të forcojë lidhjet me Perëndimin. Në zgjedhjet e kaluara, Partia Harmonia ndonse kishte fituar shumicën e votave, nuk kishte arritur që të vinte në pushtet, pasi partitë e tjera kishin refuzuar të krijonin koalicion me të për shkak të lidhjeve me Rusin. Mira persona kanë marshuar në rrugët e Edinburgut ditën e shtunë për të treguar mbështetje për pavarësinë e Skocisë nga Britania e Madhe, për të cilët nacionalistët skocezë thonë se po intensifikojnë përpjekjet nisur nga vendimi i Britanisë për t'u larguar nga Bashkimi Evropian. Mira njerëz marshuan në rrugët e Edinburgut të shtunën duke treguar mbështetje për pavarësinë e Skocisë nga Britania e Madhe. Pjesëmarrësit valvitën flamuj gjigant të Skocisë ndërsa mblodhen në një park afërsisht pranë ndërtesës së Parlamentit skocez. Partia Kombëtare Skoceze, e cila mbështet shkëputjen nga Britania e Madhe, ka pothuajse gjysmën e vendeve në parlament dhe fillon të dielën në konferencën e saj vitore. Skocezët votuan për të qëndruar në Bashkimin Evropian në vitin 2016 me një diferencë të madhe, por Britania si njëtër votoi për t'u larguar. Procesi i Brexit ka qenë që Qeveria nacionaliste e Skocisë gjithnjë më shumë të jetë lidhur me leadershipin konservator të Britanisë së Madhe. Skocia hodhi poshtë pavarësi me një diferencë votash prej 10% në një referendum të vitit 2014. Shumë sondazhe tregojnë mbështetje publike për pavarësinë skoceze nga Britania e Madhe, përthyer në të njëjtin nivel me 45%, ku ka qenë votimi i vitit 2014, ndonse një sondazh i kohëve të fundit ka treguar mbështetjen e një ndarje nga kjo që shihet si një shenjë pa kënaqësie mbi Brexit. Aktori i njohur i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Scott Ellison është ndarë nga jeta në moshën 76 vjeçare pasi betejë të gjatë me sëmundjen e kancerit. Lajmi është bërë i ditur nga përfaqësuesi i tij Mancini, ku ai ka marrë pjesë për rreth 50 filma. Aktori i njohur amerikan Scott Wilson ka ndruar jetë në moshën 76 vjeçare. Wilson, i cili ka luajtur në shumë filma, ka ndruar jetë pas një betejë të gjatë me kancerin. Një nga serialet më të famshme të aktorit ka qenë dhe seriali The Walking Dead. Lajmi u bë i ditur nga përfaqësuesi i saj Dominic Mancini. Ne jemi thellësisht të pikolluar të raportojmë se Scott Wilson, aktori i pabesueshëm që luajti si Herschel në seri ka vdekur. Lutjet dhe mendimet tona janë me familjen dhe miqtë e tij. Pushon në para Scott, të duam shumë, ka thënë Mancini. Aktori amerikan e ka nisur karrierën me filmin e vitit 1967 In the Head of the Night. Ai ka marrë pjesë në rreth 50 filma, ku spikasin The Last Samurai, Pearl Harbor dhe Dead Man Walking. Do të vjojmë njërë të lajmet dhe informacionet nga sporti. Albian Ajeti ka vazhduar me gola dhe në kampionatin zviceran. Sulmuesi nga skuadra e Kosovës ka qenë dhe njërë vendimtar për skuadrën e tij Baselin. Baselin ndërkohë ka marrë një fitore të rëndësishme në udhëtimin e St. Gallen 1-3. Futbollisti Albian Ajeti ka vazhduar me gola në kampionatin zviceran. Sulmuesi nga skuadra e Kosovës ka qenë dhe njëherë vendimtar për skuadrën e tij Baselin. Baseli ka marrë një fitore të rëndësishme në udhëtimin tek St. Gallen 1-3, ku vendasit kaluan dhe epërsi në minutën e 31, por sulmuesi nga Kosova barazoi rezultatin në 1-1 në 6 minuta më vonë. Albiani në këtë takim luajti në 73 minutat e para se të zvendësohej nga Oberlin. Nga ana tjetër, Tavlan Xhaka ishte në bankë rezervë dhe u inkuadrua në lojë 7 minuta para fundit të ndeshjes. Për Ajetin, goli ndaj ish skuadrës së tij, St. Gallen, ishte i 4-ti për kampionatin, ndërsa ka bërë dhe 3 asistime. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Nga unë Aldo Sullolari, shikim të këndshëm në vijim në transmetimet tona në Zjarr High Definition.